Mendova se dënimi që ai do të merrte ishte që një armik e klasës, një përfaqësuese e një familje, një shtresë shoqërore që ai e kishte shtypur, e kishte vrarë, e kishte luftuar, do të kthehej në shtëpinë e tij për të folur për rëndësinë e ideve të majta. Dhe në një farë mënyrë për të kundërshtuar atë që ai kishte thënë, sepse Enver Hoxha kishte një kuptim shumë të qartë të çfarë ishte e majta, çfarë ishte revizionizmi, çfarë ishte imperializmi etj etj. Dhe do të vinte me një konceptim komplet tjetër të çfarë është e majta, çfarë është socializmi, që nuk kishte asnjë lidhje me materializmin dialektik në të cilin besonte ai. Dhe që pikërisht kjo përfaqësuese e këtij brezi do të ishte aty jo vetëm duke folur për të majtën, por edhe duke shitur një libër. Pra, jo shokët e përshokët e mi pionier, por në një farë mënyrë një lloj kthimi i një lloj përmbysje e librit për shokët e mi pionier.